Sheshi sa Boletini në Shkodër është vendi në të cilin çdo ditë papunët janë në kërkim të një pune. Krye familjar të ndryshëm të cilët nuk kanë një punë stabil, dalin në shesh duke pritur gjithë ditën që dikush të shkojë t'i thërras për të punuar. Ata nuk kanë një mundësi tjetër dhe kjo mënyrë mbetet i vetmi burim të ardhurash për të mbajtur familjen. Janë të gatshëm për të bërë edhe punët më të rënda, vetëm për të siguruar minimumin jetik. Disa prej tyre, edhe pse janë gjithë ditën aty, gjejnë punë shumë pak. Është e vështirë shumë me për me gjetë punë. Shpunojmë, dalim që nuk rrim, çka kemi me bë? Po kërkojmë punë, po s'ka punë. Sjapin ndim për kërkon, mos e lodh. Stjep kush ndim për kush tu, Shqipni. Këto janë të ikton, kja mosha jon sina ku të mitë se është. Fëmijët i kanë në shkollë, tani kanë në shkollë. Këta punëtorë të revoltuar tregojnë se marrin premtime në kohë fushatash elektorale për të punësuar, por deri më tani asnjë premtim nuk është mbajtur. Punë se gjën kush, kanë orë, vultan ademe, drejsi i bi, tonë në kanë ardos, një jo para vodë dhe ikun. Arsash, këtu do të marrë lëzim bashkë dhe e dirama, se ku jina, se ku jetojmë. Këtë zyra të punë s'ka, zyra punë këtu s'ka, vinë për fushat edhe thonë edhe ikun. Na, këtu s'ka zyra punët. Edhe në lypë shë me të meritën, thot hajtë, thot se nuk jem, thot për atë punë, thot përgjigjet kush. Prej 30 vitesh rituali i tyre duke nisur ditën në kërkim të një pune është i njëjtë. Papunësia në Shkodër vazhdon që të jetë në shifra relativisht të larta, sepse jo të gjithë regjistrohen në institucione si punëkërkues të papunë.